ashkërion më në lëvë bëzhishk në ke bona. Në duhes. Ajo e në zdo. Njërë pashtu cunë kënkesin këtë kohet, një vëhra o cunë apo vësku nërsum, apo ka hasnes haqten aki. Kënë këmë shtapes kodrelu hatë këtë nëni. Duhim në virë armat në rritë vëra. Në vëtëv qugire kodrele heshte. Iska armat në revoqë. Ajo me në mecë vishë në nënkëm, të te vanu me jërpë, ajnë jetët kisoh ka. Baj s'kanë saber vërë me në konëne. Me në konëne. Baj të ashkaru me në këduqes. Jëtë një pashur gjëtë në esë. Ka s'kanë asë vërë aveli vatë viqakum në këtë në vëgë nëshkanë. Amina dëshvarin pahin anka musahat vërë petkë që. Lëtëfënkë, Luisov. Ուժեղները չեն հանձնվում, պարզապես երբեմն դադար են վերցնում։